Mirë do shkojmë pak në Kosovë, pasi gjukata speciale ka ndërmarrë një tjetër operacion ku kanë bestisur shtëpinë dhe është arrestuar komandant topi Haxhi Shala. Për më shumë kam Kosovë Gjoci në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Kosovë, përshëndetje. Atëherë kush është Haxhi Shala? Fillimisht na trego pak për të gjithë qytetarët dhe çfarë dihet deri tani, pse është arrestuar ai nga specialja? Smerot, Haxhi Shala, po e njohur ndryshe si komandant topi, ka qenë pjesë e strukturat larta të UÇK-s gjatë luftës, ka qenë bashkëpunëtor shumë i afërt i Fatmir Limajt dhe të tjereve, jo vetëm gjatë luftës, por pastaj edhe pas luftës, ka qenë pjesë e Partisë Socialdemokrate Nisma, pra Partisë e Zotit Limaje me pas, edhe pjesë e Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, pra Partisë e Zotit Haradinaj, ka qenë pjesë e qeverive të kaluara në postet të ndryshme. Momentalisht është konfirmuar bastisja dhe operacionit gjykatë speciale nga vetë specialja Esmeralda, por që nuk e kanë konfirmuar arrestimin. Me atë që kemi arritur të kuptojmë edhe nga drejtuesit e organizatorëve të dalë nga lufta në Malishev, pra ku edhe ka ndodhur gjithë operacioni, Zoti Shala është marrë në intervistim. Ndërsa nuk dihet nëse është arrestuar apo thjesht është intervistuar, paka shumë si kur ka ndodhë edhe me rastet e me hershme me ish këshiltare Zotit Thaqi, apo personat e tjerë për të cilët e dim që ka pas të zonë bastisje në pronat e tyre, apo dhe intervistim, konfiskim të kryesisht telefonave dhe mjeteve tjera elektronike, si gjenë kompjuter, tablet, si që ka ndodhë në rastin pra Zotit Berami dhe këshiltave të tjerë të Zotit Thaqi, sepse edhe vetë Zotit Shala dikur ka qenë pjesë e ekip të Zotit Thaqi si këshiltar për mbrojtje dhe siguri, nëse zgaboj, dhe me gjas edhe operacioni sotëm pra i gjykatë speciale paka shumë lidhet me ato që ka ndodhë dhe merët pra me pjesën tjetër të ekip të Zotit Thaqi, por deri me tani këto janë informacionet, pra konfirmimi ka arë nga zyra e prokurorit special, por që nuk e kanë konfirmuar arrestimin, thjeshta është duke i intervistuar dhe mbetet e shijet nëse do të mbahet në arrest apo thjesht është ftuar për intervistim për shkak të dyshimeve që kemi pas kohëve të fundit në Israel. Jo vetëm te rasti tash po themi Zotit Shala, po edhe rasteve të tjera ku speciale ka pas dyshime se këta njerëz po e pengojnë drejtësinë, po ndërhyjnë drejtësi, po intimidojnë apo po i drejtojnë dëshmitarët në dëshmitë e tyre në mënyrën e asaj se çfarë duhet thuhet dhe çfarë nuk duhet thuhet dhe gjëra të tilla. Pra, është e njëjta gjë për të cilin u bastisën shtëpit dhe u ndalua edhe një prej këshëtarëve të Zotit Thaqi. Paka shumë duket tjetë ashtu, sepse në pyetje që janë dërguar nga pothuaj që gjithë mediat, ne kemi dërguar pyetje, po them, e kam pa edhe në media tjera ku janë drejtuar pyetje tek prokuroria speciale për të marrë një konfirmim rreth arrestimit të Zotit Shala, por që një gjë e tillë nuk na është konfirmuar, thjesht na është konfirmuar se po zhvillohet një aksion, ashtu siç ka ndodhur dhe aksionet e mëhershme në Kosovë, pra është referuar eksaktësisht kështu, do të thonë duke referuar edhe operacionet e mëhershme, dhe po ashtu dihet që tani Zoti Shala ndodhet në Euleks, në selin kryesore të Euleksit, ku po e intervistohet. Tani mbetet të shihet në ndërkohë nëse ai do të ndalohet, në këtë rast do të vërtetohet arresti, apo thjesht do të jetë thjesht intervistim siç ka ndodhur pak a shumë siç e thash, edhe me rastet e mëhershme ku do të ka pas intervistim apo bastisje, por nuk është se janë arrestuar, thjesht ka pas dyshime rreth asaj se ka njerëz në Kosovë, sidomos njerëz të caktuar të afërt me Zotin Thaqi, po dhe të tjerë që po akuzohen nga gjykata speciale në Hagë, se po pengojnë drejtësinë, se po ndërhyjnë tek dëshmitarët, se çështjet e tilla pra që kanë çuar deri tek bastisjet, intervistimet, por që gjithmonë Esmeralda ata kemi parasysh jo vetëm rasti i Zotit Berami, po dhe rastet e tjera Zoti Syla dhe të tjerë, pra të cilët kanë pas pak a shumë nëse mund të them kështu rastin e njëjtë. Gjithë kjo është pa si një tentim i gjykatës speciale për të mbuluar dështimin e tyre, sepse sipas gjithë këtyre që kanë qenë, po them, të prekur nga këto bastisje, nga këto operacione, përfshi këtu edhe drejtuesit e organizatorëve dalë nga luftë, cilët edhe protestuan kohë më parë para selisë e Uleksit në fushë Kosovë, këtë kjo po bëhet pra për të mbuluar paka shumë dështimin e gjykatës speciale, sepse sipas tyre shumë nga rastet për cilët akuzohen
krerët e UÇK-s, duke pas për bazë, sidomos raportin e Dik Martit, ku bëhet fjalë për çështjen e shitjes e organeve, transplantit e organeve, gjërat e tila, cilat tashme kanë ra në ujë, domethënë kanë ra poshtë dhe paka shumë nuk përmenden fare në akt akuz, e po ashtu ka pas edhe rastet e tjera për cilat nuk është se kanë pas prova dhe informacionet mjaftueshme për t'i trajtuar si bazë për t'akuzuarit. Gjithë kjo pra si pas tyre po bëhet pastaj për t'mbulu gjithë këtë dështim dhe tash po tentuat që gjindet, po them, elemente tjera, prova tjera për cilat të të mund t'i mbanin edhe tutje gjitha ta që janë atje tash për tash dhe cilë ka vite që po qëndroni atje pando një, po them, duke pas përgjyqe edhe gjyqi tyre ishte i vënuar dhe gjitha këto pra është një farë tentimi për në bëllu, po them, mos punën dështimin e tyre. Faleminderit Kosovë.